Kryeministri Edi Rama tha se në tryezën me përfaqësuesit e biznesit Fason, e paralajmëruar para disa ditësh në hapjen e shtëpisë së biznesit, u diskutua mbi nevojat për transformimin e mëtejshëm të sektorit. Do të merren masa mbështetëse për kapërcimin e sfidave të zhvillimit dhe investime në teknologji dhe inovacion. Ai theksoi se qeveria do të rris angazhimin për të mbështetur mëtej këtë sektor, që të mbyll vet ciklet e prodhimit, si dhe të bëhet më produktiv e më konkurues duke fuqizuar markën Made in Albania. Shtëpinë e biznesit me përfaqësuesit e shoqatës së industrisë me material porositës për sektorin Fason që aktualisht po kalon vështirësi si pasojë e kursit të këmbimit, Rama tha se sipas tij fabrikat duhet të adoptohen me tregun dhe të rrisin pagat, duke përjashtuar mundësinë e mbështetjes nga buxheti i shtetit. Një temë e dhimbshme. Situata e industrisë Fason në Shqipëri. Po kjo mjafton të ti referoheni çfarë kemi thënë Delina Rathpar kur drejtonte Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë dhe unë në evenimente të caktuara, por edhe më parë se sa Delina merr drejtimin për këtë ditë që do vinte. Dhe kjo ditë nuk lidhet thjesht me euron. Nuk lidhet thjesht me euron. Është gabim, është qasje komplet e gabuar. Ta shofësh këtë si një ditë që e solli forcimi legut dhe situata e re që kjo ka krijuar me euro. Jo, kjo ditë do të vinte sepse koha e shfrytëzimit të krahut të lirë të punës si avantazh konkurues në treg ka vdekur prej kohësh, dhe kush e ka kuptuar prej kohësh që ajo kohë ka vdekur, në atë industri ka marrë masat për t'u adaptuar. Kush nuk e ka kuptuar, apo nuk i ka marrë masat për t'u adaptuar, sot e ka të pamundur të mbijetojë. Dhe në këto kushte, ti kërkosh qeverisë të japë serume, është gabim. Pse? Sepse nuk ka serum që të shpëton.